Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta për ditën e sotme do jetë suflaqe në kushte shtëpie. Janë tepër të shijshme, bëhen dhe shumë thjesht. Do përgatisim suflaqe sepse në këtë kohë është zgjedhja më e mirë pasi nuk mund të dalim dhe t'i blejmë. Në fillim do përgatisim brumin e suflaqeve. Në një tas do kemi 3 gota miell. Kam gota 200 ml-she, po punoj me gota. Sepse jo të gjithë kanë mundësi ta masin. 3 gota miell. Të gjithë përbërësit plur do t'i bashkoj më parë. Më pak se një lukë çaj me kripë, një lukë çaj me sheqer, gati më pak se një lukë gjelle me maja. I përzim të gjithë përbërësit plurë. Kaq mjafton. Do përdorim 50 ml vaj. Dhe pjesa e ngelur uj. Mund të përdoret edhe qumësht. Por unë po përdor uj dhe uj është pak i vakët. Do fillojmë të përgatisim brumin. Gati 200 ml uj. Një gotë me uj. Do përgatisim një brum si brumi i bukës apo i byrekut. Brumi u bë një brum i njëjt, është tamam si brumi i byrekut. E vendosim në tas, e luim pak sipër me vaj të qëndrojë i butë. E mbuloj me qezë kuzhine dhe e lëm që ta aktivizohet majaja kur vëllimi i brumit të jetë dyfishuar. Për gati një orë e gjysëm, brumi bëhet gati. Kemi me fileton e pulës, mund të përdorni sa të dëshironi. Unë kam marrë gati 300 gram fileto pule. Të da ndajmë në kubik të vegjel. Ishin e kemi gati, e vendosim në tigan. Gati 30-20 ml vaj. Dhe e vendosim në zjarë. Shtojmë gjysmë gote me ujë, që filetua të ketë mundësi të zjejnë. Shtojmë pak kripë. Pak piper të zi. Ti aromatizuar edhe më shumë i shtoj merzat e pulës. Në fund fare i shtojmë dhe pak rigon dhe i largojmë nga zjarri. Pasi kemi përgatitur mishin, kemi skuqur edhe patatet, merremi me salcën. Tu kam një hudhër të njom, do mundohem të agri sa më i më të mundem. Hudhrën e grire vendosim në tas. Dhe te hudhra do grim pak kastravetë. Shtojmë kos ose salc kosi, derisa të mbulohet kastraveci me hudhrën. I shtojmë pak kryp. Vaj ulliri. Kati një lukë e gjysëm vaj. Dhe e përgjim. Edhe salcën e kemi gati. Përgatisim edhe perimet.
përpiqemi ta presim sa më holl. Vazhdojmë edhe me prerjen e domates. Edhe domatet do t'i presim sa më holl të mundemi. Edhe domatet i kemi gati. Pëllimi i brumit është rritur mjaftueshëm. E largojmë nga tasi. Do veprojmë siç veprojmë në pyrekun, e hapërmë në trajtën e një cilindri dhe do ta ndajmë në pjesë sa sufla që duam ne. Çka do t'i bëjmë pak më të plota nga ai byrekut. Me pjesën e brumit ne bëm 5 sufllaqe. Ta hapim gati 30 cm. Masa e petës është kjo. Si e kemi do ta vendosim në një tigan. Do ta lëmë sa të filloj të nxjerrin ato fluckat e fryra sipër. E kthejmë nga ana tjetër. Duke e ngjeshur dhe pak me spatullë. E rrotulluam pitën disa herë. E vendosim në pjatë dhe për të qëndruar e buti vëm kapakun sipër. Mundohemi t'i largojmë fluckat e ajrit që krijohen. I poqëm të tërë petat e sufllaqes, i mbajtëm me kapak dhe kur i ruan me kapak ato qëndrojnë të buta dhe kanë elasticitet. Filloj me mbushjen e sufllaqeve një nga një. Në fillim do t'i shtrojmë salcën e përgatitur. Vendosim domate, kallator, patate, dhe në fund fare mishi i përgatitur. I shtojmë pak majonez. Pak ketchup. Me kujdes fillojmë t'i mbledhim. Në të kundërt të mbledhjes i vendosim një fasolet apo letër kuzhine çfarë të dëshirojmë. Ta ngrejmë pak më lart. E sufllaqja jonë është gati. Kjo ishte edhe receta jonë për sot, sufllaqe në kushte shtëpie. Janë tepër të thjeshta, të shijshme dhe të shëndetshme.
Faleminderit që më ndiqni.